Jo njerëz, mirë se vini të channel-i jam Gaming Ship. Këtu njerëz janë të luj Battlegrounds, janë të luj Great Battle Roleplay, ja ulo në titull lami, nuk e di. Mirë ku kemi njerëz janë të luj parte këtë channel. Në më dhona që ke luaj videoja par, ju kështë alu subscribe, kema 29 me që të vëqen të shku 8 majtë. Opa, unë e dishen ato, një e kum lujt pronë këtë loj, e kum registru, disha me thonë, kështu që kam unis rrethe dhe 9 sekunda, kështu që quam koma dhe ikim të qëta shpijat. Që të jemë nuk është njerë, që të e kena për mas, njerë, që shë të thash, unë jam Eduardi, what the fuck, unë jam Eduardi, edhe njerë s'po muj se jam shukot shumë këtë loj, ja, shukot lëjmë falë që piskiza shumër, është një rrathu qëre, ka monol dhe atje, du t'i drego sekunda, 0 sekunda, jena top shto, ko disha qëtu? E qëtë atje? është një qëtu një... Mos një të shumë, zoni ljojë se... O, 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 po njerëz, i sholas një shumë zoni ljoj se porzit, që tu du në mundohë njerëz, jena bukur qëtu, shumë bukur jena, s'kena asor njerëz, fali që nuk jena orëm që të sholjoja Great Battle, edhe nuk pujta, oja kena vetëm një qësi, në kokë një, nuk e di farë, është kje, nuk e di shkë është, a më në më në është, e gjyta tokë, ku betë? Nuk për merë, në rëzë bëjë këshyrë, mirë mërë, mirë mërë, për merë. E si njerë së të nëmë. Rejtë s'ko ka të ecë dhe 4-5 sekunda. Okej, dhe përdo. Ope! Po mërë që të bre, s'po bakjam, që s'po në vynë në meta një orë. Po asë të kështu me nejë loj tjetë të këmë të këtë me orë të si video. Ka me lujtë allë Clash of Rally. Së puti që kërë me që ke loj Clash of që to për di bësh pasat e nga për të la viti kërë. Kështu e djerës në ashtë të më një edhe zoni keq. Po në ashtë të një jetë edhe zoni loj. Së që akum loj bol po së po di që kam i bon. Kështu që gjerë këmë arru me thonë. Bisa e dhe qëk Eduardi qadele të e videoja. Por u bo pak të lavit se ka shë janisa që së lojës edhe video e por, po pak palitë që janisa video së por. Edhe kushe ka qyrë dhe në minutën të re e ta subscribe me bo të lutna. Jo lutna subscribe. Video në e gjve që një këshyrë një like edhe dilni. Se nëse kini marra video dhe me thonë ka me e së rethi që të është të vit me dollë. A gjunë. Jo është një. Në më thonë nuk po qëllë ka që tira. Qëtu është një. Pas ka dalë. Hop. Rethi, rethi, rethi. Shqyqër edhe 130 e diska sekunda. Rethi. Jo, qëtu drejta. Osta ka po. Ok njerë që më ka dhe dikush tjetë ishtu. Unë po, e gjujtën. E gjujtën ma mu për gjujtë osta. Edhe mu nuk e ku mjëta si vetë që të du të një pa. A të shore në valoj. Yes, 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 yes. Opa, opa, opa. Ja morëm, ja morëm, ja morëm njerës. Qëtë ishtu? Kilë të parë. Sko pjuma. Pjuma. Shkojnë e katin tjetër ma naltë. Një, s'ko pluma. S'ko pluma. Shka banë, përshu e kena dhi. Kuku. O, e mere qëtu. Nuk ko pluma.
Чукун! Njerëz do me hi. Jo, i një. Ne që përrej po. Ku që ku. Po me në që ka pluman. Në lëti. Ate njerëz. O shgoti për me i. Quik! Njerëz, njerëz, do të nga gjujtë gjujtë dikush. Avo, e angrem, unë gjë, unë gjë, unë gjë. Kështu që njerës, top 2 i dyti, shumë mirë ke njerës, i dyti, 5 minuta loj. Kështu që falim dhe që keni këshur dhe që tu, më të rëni like, share, comment, subscribe, share me që subscribe, edhe vazhdimisht video tjera. Top 2 i hera por, kështu që kush mundë të ashtë nështë ta mundë me bodhe një video tjetër, një live stream, këtu, kështu që falim dhe që të fund. Para reklame, po nejse s'ko gole, qau veç, subscribe.